Zyrtarët e Ujësjellësit rajonal nga Mitrovica e Jugut hynë në ambientet e Ujësjellësit rajonal në Zubin Potok këtë mëngjes. Disa vjetra policistë dhe inspektorë të veshur civil hynë në zonën e Ujësjellësit. Punëtorëve ju thanë që të largohen nga vendet e tyre të punës dhe policia i kontrolloi ata detajisht. Në orët e para të pasdites, drejtori i Ujësjellësit rajonal Mitrovica Bashkim Kurti u shoqërua nga policia, erdhi në ndërtesën e ndërmarrjes komunale Ibar në Zubin Potok, ku ishin edhe punëtorët që punonin sipas sistemit serb. Përpara ndërtesës ka 10 oficer policie dhe inspektor të veshur civil dhe portat e kompanisë janë të mbyllura. Zoran Vucinic, drejtori i kompanisë publike të shërbimeve publike Vodovod Ibar në veri të qytetit e Mitrovicës, i tha Kosova Online se punonësve nuk është lejuar të hyjnë në vendet e tyre të punës sot dhe shprehu dyshime se punëtorët nga Mitrovica e Jugut kanë kapacitete për të siguruar funksionimin e qetë të Ujësjellësit në veri. Policia e Kosovës dhe oficerët e Ujësjellësit rajonal nga Mitrovica e Jugut hynë me forcë në ndërtesën e Ujësjellësit Ibar, pardje dhe dje nxorën punonësit nga ndërtesa. Ndërkohë objektet e kompanisë publike të banesave, të cilët vepronin në sistemin serb, u dorëzuan postës së Kosovës me vendim të këshilltarëve të kuvendit të Mitrovicës së Veriut. Policia e Kosovës hyri në ato objekte me 26 dhjetor të vitit të kaluar. Vetëm një ditë pasi Antonio Costa shprehu shpresën se veprimet e njëanshme në veritë e Kosovës nuk janë një trend, po dëshmojnë një tjetër sulm shqetësues, njoftoi ministri i punës të jashtme i Serbisë Marko Đurić. Është mjaft e qartë se kjo është një sfidë e vetëdijshme dhe e paturpshme ndaj Bashkimit Evropian dhe përpjekjeve të tyre për të stabilizuar kushtet në Ballkanin Perëndimor, vlerësoi Đurić. Drejtori i zyrës për Kosovë dhe Metohi Petar Petković u takua me ambasadorët dhe përfaqësuesit e vendeve të Kuintes dhe informoi ata në detaje rreth serisë së ndërhyrjeve nga autoritetet e Prishtinës në kompanitë të shërbimeve në Mitrovicën e Veriut dhe Zubin Potok. Duke e drejtuar mediave pas takimit, Petković tha se biseda me ambasadorët nuk ishte e lehtë dhe theksoi se Beogradi po kërkon që deeskalimi të jetë një temë prioritare në vazhdimin e bisedimeve me Prishtinën. Ndryshimet e papritura dhe të menjëhershme në statusin e institucioneve kërcënojnë ofrimin e shërbimeve jetësore për qytetarët e Kosovës, shkruan në përgjigjen e ambasadës amerikane nga Prishtina ndaj kërkesës e Kosova Online për të komentuar mbi bastisjet në kompanitë të shërbimeve në veri të Kosovës. Ambasada e Gjermanisë në Prishtinë deklaroi gjithashtu me kërkesë të Kosova Online se operacionet e tilla policore rrezikojnë thellimin e mëtejshëm të tensioneve, janë të kundërproduktive dhe nuk kontribuojnë në heqjen e masave të futura nga Bashkimi Evropian në Kosovë, pothuajse 2 vjet më parë. Drejtori i përgjithshëm i Telekom Serbia Vladimir Lučić tha se nesër do të shkojë në Kosovë për të mbështetur kompaninë MTS dhe punonësit e saj, sepse, siç deklaroi ai, administrata e Kurtit po provokon përsëri për shkak të pamundësisë së formimit të një qeverie të re. Ai kujton se MTS është institucioni më i fortë serb në Kosovë dhe si i tillë është gjithmonë cak i sulmeve, veçanërisht sepse ofron shërbime interneti dhe televizioni. Nëse kjo zhduket do t'i shtyjë njerëzit që të shpërngulen, theksoi Lučić. Edhe një seancë tjetër e Kuvendit të Kosovës u ndërprej për shkak se nuk ishte korum për të votuar për komisionin e votimit të fshehtë, kështu që seanca e re është saktuar për të shtunën. Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Armet Zemaj tha se ky është rezultati i lëvizjes vetëvendosje dhe se askush nuk dëshiron të bashkëpunojë me atë parti. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi thotë se Albulena Haxhiu nuk do të merr kurrë 61 vota, ndërsa deputeti i vetëvendosjes Sekuran Murati pohon se partia e tij provoi gjithçka, por nuk gjeti mirë kuptim. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka nisur konsultime me liderët politik në përpjekje për të gjetur një rrugdalje nga kriza aktuale politike.
Në Mitrovicën e Veriut në mëngjesin e sotëm është arrestuar një person me komsi serbe i cili po sillet në lidhje me krime lufte të kryera në Kosovë, konfirmoi për Kosova Online zëvendës komandanti për rajonin verior Veton Elshani. Sipas tij, policia e rajonit verior nuk mori pjesë në atë aksion i cili u kryen nga ekipi i krimeve të luftës nga Prishtina. Sipas informacioneve jo zyrtare, një person me inicialet MG u arrestua. Moti të premten në Serbi do të jetë pareshje, ndërsa në zonat e tjera do të ketë vranësira me dukshme me ftoft her pas here me shi, derisa në vendet e tjera reshje shiu dhe bubullima, ndërsa në malet e larta pritet të bjerë borë. Temperatura e mëngjesit do të sillen nga 7 deri në 13, kurse ajo maksimale ditore nga 10 deri në 18 gradë Celsius.